Një grua mbeti e plagosur, pasi automjeti ku udhëtonin 4 pjestare të një familje doli nga rruga. Aksidenti ndodhi mbrëmjen së martës në superstradën Lezhë-Laç në afërsi të Fushmilotit. E plagosura u dërgua për ndihmë mjekësore në spitalin Rajonal të Lezhës, nga ku më sot ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Familja nga Mirdita po udhëtonte me një automjet Freestrad në drejtim të Lezhës dhe drejtuesi humbi kontrollin e mjetit dhe u përplas me barrierat anësore të rrugës. Fatmirësisht nga aksidenti nuk mori lëndim me drejtuesi dhe dy fëmijët e çiftit, ndërsa në lidhje me ngjarjen nisën më njëherë hetimet. Nga të dhënat prapake të policisë, dyshohet se shkak për aksidentin është bërë mungesa sinjalistikës në rrugë dhe shpejtësia me të cilën po lëvizte drejtuesi mjetit.